Mirë mama, premtimet për të luftuar korrupsionin kanë zënë pothuajse shumicën e debateve apo premtimeve elektorale të partive politike dhe koalicioneve parazgjedhore. Shumica e fjalimeve në përdobimet parazgjedhore theksin kryesore kanë në luftën kundër korrupsionit. Prandaj edhe debati sonëm do të jetë një debat mes partive dhe koalicioneve parazgjedhore se si do ta luftojnë ato korrupsionin. Për këtë temë mjaft të ndihshme dhe shumë të përfolur do të diskutojmë sonte me zotin Abelar Tahirin nga Partia Demokratike e Kosovës, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Me zotin Armen Zemaj nga Lidha Demokratike e Kosovës, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. Me zotin Avni Zogjani nga Lëvizja Vetëndosje, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirë se gjej. Me zotin Shqipe Pantina nga koalicioni AKPSD, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Faleminderit. Dhe me zotin Selami Shkodra nga koalicioni parazgjedhor Nisma AKRPD, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirë se gjej. Para se më u bë pyetje konkrete, po ju kujtoj që pjesa e parë e promovimit apo e paraqitjes së programeve për luftën kundër korrupsionit do t'ju takoj secilit përfaqësues të partive politike apo koalicione nga 3 minuta, pjesa e dytë nga 2, replika nga 1 e pastaj si ta shohim nevojshëm mund të ta hekum minutazhin. Po filloj me ju zoti Tahiri pasi që keni përfaqësuar dikasterin që është përgjegjës për një mandat për luftën kundër korrupsionit dhe kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës tashmë ka krijuar një narrativ në për të gjitha tubimet parazgjedhore se do të jetë pa kompromis për luftën kundër korrupsionit. A mundim na treguar në pika shkurta sa është e realizueshme kjo edhe sa është e vështirë me bind direktoratin se do ta jetësoni këtë premtim paraelektoral? Faleminderit. Në radhë parë duhet të trajtoj disa pika rreth këtij mandati tim të fundit si ministri i drejtësisë, çështjet e cilat i kam drejtuar dhe që janë jashtëzakonisht me interes të madh dhe mendoj që e fuqizojnë sundimin e ligjit në Republikën e Kosovës. Për herë të parë për pothuajse një dekadë kemi arritur me bën një reformë të thellë në drejtësinë penale, ku janë rrit dënimet për korrupsion, ku është propozuar suspendimi i zyrtarëve të lartë, të cilët janë me akt akuza, ku është zgjat parashkrimi i afateve të lëndëve, të cilat ku kemi pa shumë raste qytetarë të ndryshëm, mekanik drejtësisë për afera të ndryshme, si rezultat i parashkrimit të lëndëve tyre. Për herë të parë kemi bërë një reformë të thellë ligjin për konfiskimin e pasurisë e fituar me aktivitet kriminal, i cili është në fuqi nga dhjetori i vitit 2018 dhe tashmë ka filluar me dhënë efektet e veta realisht, që është mjaft të rëndësishëm. Për herë të parë kemi miratuar e kemi bërë një reformë të thellë në konfliktin e interesit, ku kemi pamundsuar zyrtarëve të lartë publik abuzimin e taksapaguese në emër të shtesave, në emër të meditjeve të ndryshme nëpër komisione ku janë paguar nganjëherë këto torna ju kanë shkuar më të mëdha se sa paga, që një gjë e tillë tashmë është e pamundshme me ligjin për parandalimin e konfliktit të interesit. E kemi rrit numrin e gjyqtarëve, kur e ka marrë detyrën numri i gjyqtarëve në Republikën e Kosovës ka qenë 310 dhe kemi shkuar në 420 gjyqtarë dhe janë në rekrutim me sipër edhe 27 gjyqtarë të ri. Pra nuk është Republika e Kosovës më vendi me numrin më të vogël të gjyqtarëve për kokbanori, është fuqizuar prokuroria speciale me prokuror shtesë, mbas përfundimit të mandatit të Euleksit, kemi shtrirë në veri të vendit institucionet ligjzbatuese, gjykatat dhe prokuroria që për 10 vite s'kanë qenë, dhe tashmë ajo që ka propozuar kryetari Veseli, padyshim që është një vazhdimsi e angazhimit tina, sepse gjithë ky angazhim i imi si ministri i drejtësisë ka qenë padyshim kërkesë dhe plan i Partisë Demokratike të udhëhequr nga zoti Veseli. Tashmë ne jemi partia e parë realisht dhe besoj e vetme se s'kemi parë nga tjerat, ku kemi prezantuar një plan kundër korrupsionit, plani i cili përmban 7 pika dhe një pika e parë ku kemi thënë që është jashtëzakonisht të rëndësishme në bazë të rishikimit funksional që kemi bërë deri më tani, krijimin një byroje kundër korrupsionit, një byroje e cila do të jetë një strukturë veçantë pra e prokurorëve dhe hetuesve të cilët do të jenë kompetenca më të zgjeruara në luftën kundër krimit të organizuar, korrupsionit, abuzimit të taksave të qytetarëve. Pra, çështje dytë që është mjaft e rëndësishme është verifikimi i thellë i çdo gjyqtari, prokurori dhe polici hetues brenda Republikës Kosovës, jo kjo të ndodhë një herë në një dekadë, që ka ndodhur në vendet e rajonit apo siç ka ndodhur në vitin 2009-2010 në Republikën e Kosovës, mirë po të kemi mekanizëm i cili një gjyqtar brenda 3 viteve do t'i nënshtrohet një verifikimi të thellë, pra të integritetit, të shumë çështjeve tjera, profesionalizmit dhe shumë çështje të tjera që ndërlidhen pra
me mos cënushmërinë e punës së një gjyqtari apo prokurori, me qëllimin e vetëm që të kemi një strukturë të fuqishme ligjzbatuese, të cilat do të jenë edhe më të përgatitur në luftë kundër krimit të organizuar dhe të korrupsionit. Çështje tjetër që është mjaft e rëndësishme, po ashtu është dhe ligji kundër nepotizmit, që është pjesë e këtina planet të kryetarit, të kryeministit tashëm të Republikës Kosovës, zotit Veseli, dhe besoj që do të vazhdojë edhe më tutje. Do të vazhdojë, zotë Zema. Po kalojmë të jo, tash përfaqësuesit e PTK-s kanë, sa kuptova unë, ministrin në detyrë kanë para pa një apo dy institucione të reja si mekanizma për të luftuar korrupsionit. A është një të nevojshme që të krijohen këto institucione të reja, apo mjaftojnë institucionet ekzistuese? Cili është plani konkret që ju keni për luftimin e korrupsionit? E para, ajo që duhet të saksojmë është gjendja momentale edhe niveli lartë i krimit dhe të korrupsionit, krimit organizuar të korrupsionit në Republikën e Kosovës, dhe sidomos aferat korruptive gjatë këtyre 2 viteve të kësaj qeverie. Dhe ky fenomen në rritje, sigurisht që na detyron apo na ka detyruar që të jemi shumë të saktë, edhe të jemi të vëmendshëm rreth hartimit një programi, i cili është shumë konciz, konkret, dhe që lufton në mënyrë permanente, por me këmbgulësie krimin e organizuar dhe korrupsionin në Republikën e Kosovës. Elementi i parë është dekriminalizimi i sistemit drejtësisë, i cili sistem për momentin është i kapur, sidomos nga partitë në pushtet, nga Partia Demokratike dhe Aleanca, apo nga koalicioni PAN, kështu do të them në përgjithësi, me një ndikim të plot dhe po shprehna në gjuhën popullore i ka zënë frymen sistemit të drejtësisë. Jo pse të gjithë brenda atij sistemit janë të korruptuar, por politizimi i skajshëm dhe presioni politik në vazhdimsi ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve e ka eliminuar luftën efektive të krimit organizuar dhe të korrupsionit në Republikën e Kosovës. Dhe hapat të cilat neve do t'i marrim janë të përshkruar në programin tonë politik, e para të garantimi i pavarësisë së sistemit të drejtësisë, pjesa tjetër që e thash dekriminalizimi i saj përmes një procesit ta quaj kështu të vettingët, duke filluar nga performanca, por edhe nga vlerësimi fundamental i çdo prokurori dhe gjyqtari, pa e lëndue anën profesionale apo edhe etikën morale, po gjithë ata që janë të ndërlidhur me krimin organizuar dhe korrupsionin dhe politikën nuk do të jenë pjesë e sistemit të drejtësisë. Pjesa tjetër ndërlidhet me fushën profesionale dhe efektive të përzgjedhjes së prokurorëve dhe gjyqtarëve, të bashkëpunëtorëve profesional, të zyrtarëve ligjor, dhe kjo është pjesë e programit ton politik. Deri me tani, me një fjalë, nuk ka munguar legjislacioni efektiv, ka pas zbrastira ligjore të cilat është dashur të përmirësohen, por asnjëherë nuk është leju që sistemi i drejtësisë të jetë funksional ashtu siç i takon një vendi demokratik. Dhe për këtë arsye, fokusi janë është në këtë pjesë mbi të gjitha thirrja jonë që njerëzit të jenë me duar të pastra dhe ata që janë të pavarur për ta luftuar krimin e organizuar dhe korrupsionin gjenden brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe sidomos zotimi i kandidatës tonë për kryeministre, e cila është një ndërprisit e saj. Ky është pjesa e cila ndërlidhet me pjesën programore. Por defektet e cilat janë në sistemin, individet e cilat janë dhe proklamimet që kanë dalë edhe nga aferat e ndryshme që janë të njohura për opinionin publik, mendoj që do të jenë kogja sfiduese, por me ngulm të madh do t'i përvishemi kësaj pune dhe një herë për gjithmonë t'i sigurojmë Kosovës një të ardhme mirëfillt, sidomos në luftimin e dukurive negative, që ka dhe pjesë tjera që ndërlidhet me fushat e tjera të sigurisë, që janë elemente të përbashkëta apo të përzira dhe jo vetëm fokusi të sistemi i drejtësisë, por edhe fusha tjera sensitive që janë të ndërlidhura me ndikimin politik dhe këtë do ta zhveshim, do ta pavarësojmë dhe të t'u garantojmë qytetarëve të vendit një sistem gjyqësor të pavarur. Faleminderit, zot Zogani. Se pari vetëvendosja mendon që sistemi i drejtësisë në Kosovë është dukshëm jo funksional dhe jo efektiv, sidomos në luftën kundër korrupsionit. Edhe kjo nuk po ndodh tani, po kjo ka një histori. Domethënë është pothuajse pak a shumë të njëjtat probleme që barten për një kohë të gjatë. Pothuajse të gjitha raportet kredibile flasin për një mungesë kredibiliteti të sistemit të drejtësisë në Kosovë, mungesë efektshmërie, mungesë vullneti her mas here dhe praktikisht për një mungesë funksionaliteti në luftimin e krimit dhe korrupsionit.
Në anën tjetër, dëgjojmë shumë shpesh që flitet për përmisimin e ligjeve. Nuk mund të thuhet që nuk ka ndonjë përmisim të ligjeve, por një problem që është këtu, kemi situatën kur ne praktikisht nuk e kemi asnjë rast të nivelit të lartë të dënimeve për korrupsion. Edhe i bie që praktikisht edhe nëse ne po i përmisojmë ligjet, nuk po funksionon sistemi. Kështu që vim të konkludimi se me qenë se po i bëjmë ligjet, po s'po funksionon sistemi, po ka mungesë të vullnetit, e mungesa e vullnetit është parazgjithash tek pushteti, për shkak se ai ka mekanizmat në dorën e vet, në shumicën në parlament dhe në institucione, me të cilat mundet me intervenu kur nuk funksionon sistemi. Deri sot kemi ndëgjuar në vazhdimsi një farë arsyetimi se sistemi i drejtësisë është i pavarur, edhe prandaj nuk mund të ndërhyjmë kur ai nuk funksionon. Unë mendoj që kjo është një arsyetim para opinionit publik, po që në fakt fsheh mungesën e vullnetit për të bërë diçka, sepse një sistem i drejtësisë mund të jetë i pavarur kur vepron, por jo kur nuk vepron. Nuk mund të jetë i pavarur një sistem i drejtësisë i cili nuk vepron. Lëvizja e vendosje e ka bërë të qartë tashmë që do të futet një procesi serioz dhe strikt të vettingut si proces i cili do duhet të nxirrte një sistem më kredibil para zgjedhësh të drejtësisë, edhe jo vetëm të drejtësisë, por edhe të mekanizmave të tjerë të zbatimit të ligjit, të cilat kanë probleme po ashtu, siç është për shembull policia. Në anën tjetër, ne kemi shpjeguar që ky proces do duhet të kishte para zgjedhësh kredibilitetin para publikut. E për të arritur kjo, ne mendojmë që këtë proces duhet ta organizojnë, duhet ta bartin në fakt ekspert ndërkombëtar, të cilët do të përcjellin procesin e vettingut deri në fund. Me një fjalë, duhet një verifikim rigoroz i prokurorëve dhe gjyqtarëve, zëvendësim mundësisht i tyre me figura të reja, të cilat nuk kanë ndonjë kusur rreth asaj që kanë ndodhur. Kalojmë te zonja Pantina. Pajtohem me parafolësit për gjendjen aktuale të sistemit të drejtësisë dhe luftës së deri tashme kundër korrupsionit. Mendoj se për ta luftuar korrupsionin duhet të kihen parasysh dhe kjo duhet bëhet nga dy dimensione të ndryshme. E para, mekanizmat apo masat parandaluese për ta parandaluar korrupsionin e institucione publike dhe me gjerë, dhe këtu mendoj se është tetë e rëndësishme transparenca e sidomos në shpenzimin e paras publike në ne, dhe në dy procesi i angazhimit, gjithësisht i punësimit të njerëzve në sektorin publik, duke filluar nga institucionet shtetërore, kompanit publike e kështu me radhë, ku kemi pas një nivel të lartë të korrupsionit dhe të nepotizmit, sepse shumica e këtyre pozitave, njerëzit aty pra janë angazhuar në bazë të lidhjeve qoftë familjare apo partijake, dhe si rrjedhoj nuk kanë qenë njerëz profesionistë angazhuar, dhe kjo pastaj ka ndikuar edhe në rezultatet të dobta, qoftë punës së institucioneve, qoftë kompanive. Dhe në dy është forcimi mekanizma për ta luftuar korrupsionin. Ndonë se bara kryesore natyrisht që u bie organeve të drejtësisë, mendoj se edhe institucionet tjera duhet të kenë një rol në luftimin e korrupsionit. Nuk jam dakord me zotrin Tahiri kur thotë se duhet të krijohet edhe një byro, sepse deri tani kemi mekanizma të cilat nuk janë treguar të efektshëm, për mos të thënë se kanë dështuar. Kemi agjencinë kundër korrupsion, kemi pasur një varg task force-ash brenda sistemit të drejtësisë, por ato nuk e kanë rritur efikasitetin, përkundrazi ka pas burokraci të tepruara dhe ata më shumë janë marrë me këto burokraci sesa në mënyrë efikase e kanë luftuar korrupsionin. Mendojmë se po duhet bërë një vlerësim dhe rivlerësim i institucioneve të drejtësisë, duke filluar nga gjyqësori, prokuroria, por edhe organet hetuese. Pra një proces të vettingut. Por,
ky proces i vetingut nuk duhet asësi të bëhet nga qeveria. Edhe në legislaturën e kaluar, ne kemi pas dërguar në kuvend një kërkesë për ta diskutuar atë në kuvend. Pse mendoj se nuk duhet bërë nga qeveria, sepse natyrisht janë shtyllat të ndara të pushtetit, por këtë duhet ta bëj një komision brenda kuvendit, por gjithsesi, e dua të theksoj, gjithsesi me konsensus të gjitha forcave politike, sepse po që se nuk ka një konsensus të tillë, ekziston rreziku që vetëm të lëndohet sistemi i drejtësisë sesa të forcohet ai. Zoti Shkodra? Po, Begjet, korrupsioni dhe krimi organizum janë njëra ndër sfidat kryesore të cilat ballafaqohet globi, rajoni, po edhe vendi jonë. Ju e dini që zakonisht shtetet që janë të reja dhe me organe, me institucione pak të konsoliduara ose në konsolidim e sipër, janë të sfiduar në kontinuitet me këto fenomene. Dhe këto fenomene gjinen në sektorin, zakonisht në sektorin publik, në parat publike, në procesimin e tenderimit, në proceset e privatizimit, në shëndetësi, në arsim, dhe gjitha porët e jetës ku kanë sektori privat dhe ai publik do të thotë që bashkëdhëzohen. Na si parti konsiderojmë që me urgjencë duhet trajtohen këto dy fenomene. Puna e parë mendoj që është i nevojshëm amendamentimi i ligjit sekondar dhe atij primar. Puna e dytë mendoj që është i nevojshëm procesimi sa më i shpejt i ligjit antimafia. Dhe puna e tretë është që organet legjizbatuese të jenë të specializuara në shpërlarjen e parave. Po ashtu mendojmë që duhet krijohet një institucion i cili do të ketë për qëllim konfiskimin e pasurisë të fituar në mënyrë të kundërligjshme apo me vepër penale, dhe njëjti duhet gjejmë mbështetje nga institucionet e vendit, në bashkëpunim edhe me qytetarët e vendit. Siç jeni ndjeni, ka pas iniciativa deri me tani, por të njëjtat fatkeqësisht nuk kanë dhënë rezultate. Këto dy fenomene, korrupsioni dhe krimi i organizuar, shpesh herë transformojnë shtetet nga shtete normale në shtete të dështuara. Dhe zakonisht shtetet e reja ballafaqohen me këtë sfidë që në rastin konkret ka ndodhur edhe me vendin tonë. Mendojmë që komponenti i intensifikimit të veprimeve të institucionet të Kosovës në luftën efikase të krimit të organizuar, sidomos në sekuestrimin dhe konfiskimin e pasurisë, është tepër shumë i domosdoshëm. Jo i nevojshëm, është i domosdoshëm. Komponenti tjetër, tërësi veprimet të institucioneve në parandalimin efikas dhe luftën kundër pasimit parave. Vendi ballafaqohet me këtë fenomen. Kosova aktualisht do të thotë është njëra ndër qellët e rajonit ku shpërlarja parave është enorme. Si dhe rritja e efikasitetit nëpërmjet intensitetit bashkëpunimit të rritjes së intensitetit të bashkëpunimit mes institucioneve vendore. Po ashtu edhe me institucionet rajonale, si dhe me mekanizmat e sigurisë dhe legjizbatuesit të nivelit ndërkombëtar. Faleminderit. Kalojmë në pjesën e dytë. Mendoj që desha më lidh pak me çështën që ngriti zoti Zema, edhe desha më përkujtues se qeverisja e zotit Mustafa për 2 vite gjysmë ka qenë ndër qeverisjet të cilat realisht më shumë te ka godit fuqizimin e sundimit të ligjit në Republikën e Kosovës. Pse po e them? Për 3 vite kemi pas një blokadë totale të rritjes së buxhetit për Këshillin Prokurorial dhe Këshillin Gjyqësor. Pra nuk ka vazhdu trendi i cili ka qenë për vite me radhë ngritjes dhe rritjes numrit prokurorëve dhe gjyqtarëve që ka qenë mjaft e rëndësishëm për vendin. Për herë parë kemi pas një stagnim. Është shumë e vërtetë që edhe Këshilli Gjyqësor, Këshilli Prokurorial janë kategori kushtetuese, janë të pavarura, mirë po buxheti i tyre varet nga politika. Prandaj largimi i ministrit financave dhe kryeministrit Mustafa në aso kohë prej këtyre 2 pozitave ka qenë lajmi më i mirë për sistemin e drejtësisë, sepse për 2 vite e gjysmë ka qenë një blokadë e ministrit financave ndaj sistemit, pra nuk kemi pas rritje numrit gjyqtarëve, s'është përcjell në mënyrën që është dashur rritja e numrit të prokurorëve në prokurorinë speciale me planet që kanë pas, rritja e numrit të bashkëpunëtorëve profesional, pra gjitha këto kanë çalu jashtëzakonisht shumë. Dhe largimi këtyre 2 personave ka qenë lajm i mirë për sundimin e ligjit në Republikën e Kosovës. Çështja tjetër që është mjaft e rëndësishme është çështja e legalizimeve.
Menoj që ajo që ka ushqy më shumti korrupsionin në Republikën e Kosovës dhe krimin organizuar kanë qenë pikërisht qyteti i Prishtinës, komuna e Prishtinës, me ndërtimin, me kaosin që ka kriju. Ne korrupsionin dhe krimin e jetojmë çdo ditë në qytetin e Prishtinës. Pra mbi 300.000 qytetarë dhe ne e ballafaqohemi me problemet e legalizimeve, gjë që ka ushqy indirekt rishfetin, mitmarrjen e qytetarëve si rezultat i mos legalizimit tyre. Mos trajtimi i çështjes së pronave të ndërtimeve që janë ndërtu para 30 viteve, 40 viteve, siç janë në Kodrën e Trimave, në Kolovic. Në shumë po i përmendni si raste, po ka shumë në përgjithëta shtetet e Republikës Kosovës, pra nga komunat e Prishtinës, mos trajtimi këtyre që kanë qenë ndërtim në pronat komunale dhe mos trajtimi pastaj edhe nga vetëvendosja, pra gjitha këto kanë qenë diçka që kanë ushqyer në vazhdimsi krimin organizuar dhe korrupsionin në Republikën e Kosovës. Pra, kaosi i ndërtuar për 20 vite, ju atribuohet ju dy palëve, të më thonë që ju kam përballë dhe që realisht e keni ndërtu një sistem të fuqishëm kriminal në qytetin tonë. Se kuptova me to drejtën qartë. Momente po të për vetëvendosje, se vetëvendosje shikohen Kanë ke pas drejtor të urbanizmit për një mandat. Kanë ke pas drejtor të urbanizmit për një mandat. Keni pas kohë me repliku, jemi në kohën e kohmatës nga 2 minuta, mandej keni kohë me repliku. Jemi me kohmatës edhe nga 2 minuta, për secilit. Zoti Zhemaj. Domethënë mos ma fillo para se me nis. Tash me ndëgju klanin pronto, me fol për pavarësim të sistemit drejtësisë, edhe ne edhe qytetarët e Republikës së Kosovës, është më shumë se sa skandal. Me tregu që janë gëzuar, është liru sistemi i drejtësisë nga largimi i një qeverie, e cila qeveri ka kriju për herë të parë disiplinë fiskale në Republikën e Kosovës, është, domethënë, më shumë se sa injorimi një fakti real. Edhe me potencu faktin që për herë të parë në atë kohë ju është dhënë menaxhimi i buxhetit Këshillit Gjyqësor dhe Këshillit Prokuroral. Dhe për herë të parë përmes disiplinës fiskale është planifikuar rritja e numrit të prokurorëve dhe gjyqtarëve, por jo rritja e numrit të prokurorëve dhe gjyqtarëve të klanit pranë. Që s'ka ndodhur. Dhe tash, çka ka ndodhur gjatë qeverisë së panit, unë po i lexoj vetëm disa elemente që ndërlidhen me krimin organizuar, korrupsionin edhe etikën e kësaj qeverie. 50 milion cilët këta nuk kanë leju me hetu prokurorët e gjyqtarët, cilët i kanë falë për amballazhuz. 53.1 milion euro të Bechtel Inc. Që ka shkaktu Abdullah Hoti. 800.000 euro i ka shkaktu dëm buxhetit të Kosovës. 800.000 euro ta pastrojmë Kosovën aferë korruptive. 315.000 euro për persona fizik pa miratim të Komisionit Vlerësues. Ministri Dardan Gashi gjun me armë, ndërsa gjujtja me armë është vepër penale deri në 5 vite, këta e lëshojnë me kusht, sepse kjo është ndërhyrje në sistemin e drejtësisë. Besim Beqaj për aferën e pronto. Rustem Berisha për listën e veteranëve. Pal Lekaj për keqpërdorim të detyre zyrtare. Valdrin Luka me akt akuzë të ngritër. Kryeministri Meradoj Qiqin përfaqësuesin e simbolit krimit edhe të korrupsionit në zyrën e tyre. Veselinoviqi i koalicionit në zyrën e tyne e cila e ka kaq menaxhu Telekomin. 38 milion euro hajni përmes marketingut, përmes sponsorizimeve të PDK-s. 53 milion euro. Me na fol, me na tregu për legalizimin. Se harrova legalizimin. Legalizimin të azem syrin me prona. Absolutisht e pavërtet. Është e me legalizimin, përmes krimit organizuar dhe korrupsionit, me na fol jo për legalizimin. Nuk kemi milion me legalizimin, krimin edhe korrupsionin e ju. Nuk kemi milion kadreve sierit me legalizu pronat e tjera dëshimta. Nuk kemi milion Hashim Thaçi çfin me legalizu. Prandaj, domethënë kjo është ajo çka jo kemi në legalizimin. Absolutisht. Edhe ti kemi problem jashtëzakonisht madh. Pra ju jeni mos na flatë për legalizimin. Absolutisht. Për legalizimin nuk kemi leju që kemi legalizu pronat që i keni dëshpëtuar, i keni dhënë jo në Prishtinë, por në Republikën e Kosovës. Sot ju jeni në vonë katastrofale. Diçka keni bërë, diçka keni bërë për me çuta agjencioni kadastral, vetëm për me lejue librat kadastral, domethënë për më krahasu për verifikim krahasim pronës. Kur kemi qenë në rubrikë, ato janë prova, sot janë prova para mësuar, prova, sot janë prova prova, të kështu hanojnë bokat aty. Azem syna çaklavi komandanti ju shëtrona në shtëpi atje. Me serb. Sot ju 53 milion plani pronto me fol për sistem drejtësisë sot. 53 milion ja keni fol tek me fol për sistem drejtësisë, nuk ju takon. Për
qindra Ju e keni miliona ka euro. pej që as keni vjedhë be robri. zhe, klani pronto, nuk mundet me folë për sistem drejtësisë. 2019 ju akuzojnë. E ki problem, Ke qenë e kukull e përfaqësoni pronto. Është e kapun grim. Çuçi trajton ti, çuçi trajton ti, çuçi trajton ku kryetari komunist tonë. Keni vazhdimsi, ja vendera. Ke parti juve dhe ku kam ja kallzu vendin ju. Ne tregojmë me 6 orë. Me 6 orë. Ju kanë shëruar tregu pe 2004 të zytubime të 2004. Nuk keni tonë asnjë informacion për publikun, se nuk Kur gjësë po jo, po lejon. Zoti Zogjan e ka. Unë i dhash me shifra me letra e tregova, jep ja rastin. Ma debatojmë. Po unë i dhash. Ai po debatojmë, unë e kreva. Vetëm edhe 6 minuta. Ai vazhdoi me fol. A mundemi vazhdoj? Unë i tregova, po me fol plani pronto për Edhe 6 sistem minuta. drejtësisë, po si po me fol për NASA. 53 milionë. 53 milionë. Dorë, Keni kombat ata çka keni bërë. Keni vjet 53 milionë. 53 milionë. 53 milionë. Jeni Vazhdo do Zogjan. 53 milionë. Vazhdoni. Asra do qiqës s'ka merr. Vazhdoni. E keni komocën tash. Është i parë, po, ta gërtë, ka ecë koha në ndërkoha, po? Ka po. Është për një mende çuditshme kur dëgjohet për shembull në këtë rast zoti Tahiri duke thonë që PDK-ja e para po flet kundër korrupsionit. Në të vërtetë Jo po vepron. Unë vetëm edhe 6 minuta me duru. PDK-ja për herë të parë po flet për kundër korrupsionit. Kjo do të ishte fjalia korrekte, për herë të parë. Po nuk është e parë, sepse korrupsioni është denoncuar në vazhdimsi prej opozitës, edhe sidomos prej lëvizjes vetëvendosje. Tani, disa raste të rëndësishme në sistemin, do me thonë kur jenë trajtuar nga sistemi gjyqësor, mendoj që tregojnë më së miri gjendjen në të cilën është ky sistem, e sidomos rasti Toka, i cili është dështu haptazi, është dështu me qëllim, me sabotazha, është dështu dhe nuk ka pas asnjë mënyrë për me rikthyer një farë serioziteti në këtë proces, sepse ishte një rast shumë serioz. Edhe di që gjithmonë kemi me u përballu me situatat e tilla të akuzave të ndërsjella, të partive që deri sot kanë qenë në pushtet, dhe e di që publiku ka me pas shumë vështirë me kuptu se cilat janë kusuret e PDK-s, cilat LDK-s, cilat AK-s, po o mendoj që mas thjeshti është që ta votojnë vetëvendosjen, sepse thjeshtohet krejt ky muhabet, dihet pastaj prej fillimit se kush e ka përgjegjësinë, dihet që vjen në pushtet dikush që nuk i ka pasur duart e përzira me krejt këtë që ka ndodhur, me krejt këto raste galopante tepër të mëdha të korrupsionit, edhe fillon një epokë e re për drejtësinë në Kosovë. Faleminderit shumë. Shqipe. Këto që a thënë zotri Tahir, pak pyet drejtona me emna se këm pas koleg Armendi edhe Abelardi, shpresoj nuk ma merrni për të keq, qëndrojnë. Pak të dytë i thonin diçka të vërtet, sepse të dy palët, do më thotë të dy këto subjekte, kanë qenë në pushtet herë bashkë, herë ndaras, nëse njëra nuk pas ka qenë përfshirë sa duhet në mjaftueshëm në korrupsion, mendoj se nuk e ka luftuar mjaftueshëm duke qenë pashtu pjesë e pushtetit. Momentin që përmendet fjala kapje shtetit, mendoj se automatikisht shkon mendja te PDK-ja, Belard. Jo, po më janë keq sa i përket kapjes së sistemit të drejtësisë. Çka nën kupton me kapje? Kontrolli po, ajo nën kupton se ju i keni vendos njerëzit e juaj në të gjitha institucionet kryesore, sepse aty në zyrtar të thjesht apo bashkëpunëtor edhe mund të kenë ndonjë që ka hyrë në punë me merita për shkak se ka kalu konkursin. Por krye prokuror special e kështu me radhë, Abelard na vjen keq, por vërtet na vjen keq sepse keni bërë ju. Po pra, Avera Pronto mendoj se e ka treguar, Avera Pronto na e ka dëshmuar atë që të gjithë e kemi ditë. Pra, PDK-ja ka qenë partia kryesore më e madhja që e ka shkaktuar gjendjen në cilën jemi tani. Por nuk mundet me u amnestua LDK-ja prej saj, sepse shumë shpesh ka bashkëqeverisur dhe atëherë kur ka bashkëqeverisur
i ka drejtuar institucionet të cilat kanë pas kompetenca për luftimin e korrupsionit e krimit. E ka pas edhe Ministrinë e Drejtësisë, pak më herët, por në qeverinë e fundit e ka pas edhe Ministrinë e Punëve të Brendshme. Pra, çfarë ka bërë LDK-ja për ta ndaluar, për ta parandaluar, për ta luftuar PDK-n dhe për ta ndalur, t'ja ndalur hovin e kapin e shtetit edhe në korrupsion. Zotit Shkodra, përse të një mesazh. Mos funksionalizimi i bollshëm ose mos konsolidimi i institucioneve ligjzbatuese të shtetit është inkurajuese për kriminalët dhe krimin e organizuar. Po ashtu edhe për njerëz që e kanë prirë do të thotë fenomenin e korrupsionit. Madje në disa raste edhe krijan institucione thujase paralele. Kriminalët janë qaq mirë të organizuar që nga koha e ekzistimit njerëzve të parë, ka njerëz edhe me prirje kriminale dhe si të tillë do të thotë ata kanë solidaritetin më të madh mes vetes se çdo institucion tjetër. Në rastin konkret unë mendoj që duhet të shërohen këto institucione që janë, me pastaj të krijohen edhe mekanizma të tjerë, siç e potencova edhe në fjalën time të mëhershme, po sidomos fondi i konfiskimit të pasurisë dhe themelimi i zyrës për rikthim të pasurisë janë jetike për vendin. Sepse esenca është ta bëjmë krimin dhe korrupsionin më të dëmshëm për kriminalët dhe njerëz të korruptuar sesa të dobishëm. Aktualisht në vendin tonë, krimi dhe korrupsioni janë më të dobishëm sesa më të dëmshëm për ata që e kryejnë veprat e tilla, ndërsa për qytetarët janë më të dëmshme. Si e bëjmë atë dëmshëm për ta? Duke i konfisku pasurinë dhe duke i çu do të thotë me masa, duke ja shpërsu masat me legislacionin primar në vujtjen e tyre të dënimit. Vetëm kjo do të thotë e parandalon dhe e lufton seriozisht krimin dhe korrupsionin në vendin tonë. Faleminderit, po shkojmë në blok marketingu se dim që kanë pas debat zgjedhë, pas mund të ndërprejmoj, kemi obligim ligjor se kena kontrata tash, po morëm parë pak për partive politike, për kandidatëve. Shkojmë në blok marketingu shkurt po e kemi. Po jush, Jemi kthyer prapë në studio për të vazhduar temën. Zot Tahiri, pat akuza kundër akuza, mirë po, a mundi njerë na tregu afatet kohore për cilat ju keni dhënë premtime faktikisht në fushatën parazgjedhore. Kur do të themelohet byroja, si do të jetë veprimi i parë dhe si do të bindni partnerët e juaj nëse jeni në qeveri që ti aplikoni këto forma të luftës kundër korrupsionit. Në radhë parë, Partia Demokratike e Kosovës jam i bindur që do del fituese nga këto zgjedhje dhe padyshim që si fituese këtyre zgjedhjeve edhe partneri ynë i koalicionit duhet më ardhë dhe me dakordu programin tonë qeverisës për 4 vite të ardhshme. Një ndër aktivitetet e para që ndërlidhen me sundimin e ligjit është krijimi i byros kundër korrupsionit në Republikën e Kosovës. Pra, një ndër çështjet e para do të jetë procedimi i ligjit që tashmë realisht është gati sepse ka dalë edhe nga puna ime në rishikimin funksional, krijimi një strukture ligjzbatuese në kuadër të cilës do të kemi një specializim të qartë prokurorëve dhe të hetuesve që të realisht mungojnë brenda prokurisë speciale, mungojnë një numër i madh i tyre që ndërlidhen me shpërlarje parash, që ndërlidhen me konfiskim pasurisë, që ndërlidhen me shumë çështje tjera, me çështjen e financimit të terrorizmit, me shumë çështje tjera që realisht Cili ka qenë roli i agjencisë? Roli i agjencisë, Agjencia është për parandalimin e konfliktit të interesit dhe për kontrollin e pasurisë zyrtare. Nuk është agjencia kundër korrupsion. Nuk po flas për agjencinë kundër korrupsion, por për agjencia inteligenca financiare. Jo, inteligenca financiare është një çështje tjetër sepse ajo funksionon në kuadër të Ministrisë së Financave dhe është një agjencion brenda që është jashtëzakonisht e rëndësishëm, i cili bën në vazhdimsi vëzhgon edhe raporton mbi gjeturat e tyre që ndërlidhen pra edhe pse ata mos nuk fakte prokurorëve, ata janë Ajo është një pjesë mjaft e rëndësishme që ofron prova dhe fakte për agjenci që zbatojnë ligjin. Mirë po krijimi një byro e tillë, ku do të ketë një strukturë më të fuqishme të prokurorëve, ku do të ketë një numër më të madh të hetuesve, që nuk i kemi pasur në prokurinë speciale. Që nuk e prokuria speciale është diçka tjetër. Sepse nuk ka prokuria speciale, nuk ka ato hetuesve. Po kuptoj, jo, nuk është atraktiv. Kuptoj. Policia, domethënë, hetues të cilët punojnë në prokurinë speciale janë hetues policor.
Dhe mendojmë që duhet një strukturë e hetuesve brenda, siç është edhe në shumë raste që kanë pasur sukses të madh, siç është Kroacia, dallon me ne krijimi një strukturë, po, çfarë po tregoj çfarë. Problemi nuk është policetus, nuk e arrit me kriju kapacitetin prokurori për me ngrit krijimi jo është policia nuk është edhe çka. Ne prokurori nuk ka kapacitete për hetimin e krimit financiar dhe korrupsionin mjaftueshëm. Nuk kemi arrit me luftu. Dhe për ata arsye mendoj që krijimi i mekanizmit i është shumë i rëndësishëm. Pra, shpelorja e parave që kanë ndodhur përmes krijimit të organizuar të korrupsionit dhe përmes ndërtimeve pa leje që ka ushqyer pas shumë për njerëzve të afërt me krerë Prej ndërtimet pa leje nuk i ndodhen në Prishtinë, janë kjo absolutisht është e pavërtetë. Kjo ka ndodhur që unë si ministri i drejtësisë absolutisht është e pavërtetë. Kjo ka ndodhur, është e pavërtetë. Absolutisht me 4 firma ndërtimore. Është e pavërtetë, ai mund të mos valizat njëri. Unë dëgjoj ta tregoj rastin. Pra, është kjo çfarë po flet ti është një shpifje. Ti jeni dëgjoj, tash je di që je në pozicion kogjatron, sepse je largu, je kthy, ke vëndëri, je riciklu, je ardh. Fillat tash fikse për njerëz që sot jenë liz me ta, i ke denoncu prokurori, sot jenë garë bashkë me ta, vërtet jenë situatë tronë. Fillat tash me trivializu. Prandaj, po tregoj ty, që keni të krimin, që keni bo, në qeverisjen e ju, në qeverisjen e ju, si na ka qeveri kur, Prishtina ka qenë burimi më i madh i krimit organizuar të korrupsionit. Ka qenë, derisa ka ardhur vetë vendosja. Derisa ka ardhur vetë vendosja. Edhe vazhdon me kohë. Ndërtimin pa leje për herë të parë ta kumbo vepër penale. Abelard, një pyetje, a pajtohesh? Kemi pa leje për herë të parë kanë ardhur vetë vendosja. Absolutisht është e pavërtetë. Ju edhe sot, jo më burr, e dinë opinioni publik shumë mirë. A pajtohesh se transparenca është mekanizmi më i rëndësishëm para ndalues i korrupsionit? A pajtohesh çdo? A pajtohesh që transparenca është mekanizmi më i legalizim mas pare? Ligjin për legalizim, domethënë, ligji për legalizim është një çështje e cila realisht duhet më u trajtu sepse nuk është përmenden vetëm ndërtimet pa leje. Jo çështja e pronave, sot qytetarët e Republikës Kosovës kanë të bllokuar me prona. Si rezultat, i atyre që nuk janë përkthyer nga ka ndodhur në rastin Tuk, ka ndodhur në rastin Tuk, apo na shpjegosh? Çka ka ndodhur me dosjet e tua që i tregu. Isa Mustafa ka dërguar njërin në Agjencinë Kosovare të privatizimit. Unë po tregoj, kryetari yt e ka dërguar njërin në krye të Agjencisë Kosovare të privatizimit. Pra keni pas, ka qeverisë kaluar, ka qenë njëri mandatuar nga Isa Mustafa që është votuar. Po pra, zyra kryeministrit ka qenë, Edhe një që ka qenë. Ai s'ka qenë politik. S'ka qenë politik. Është parancëshme. Ai me konkurs është ku. Mirë. Ai s'ka qenë politik. Shumë mirë që s'ka qenë. Po edhe të tjerë nuk janë politik. 3 vite sa ka qenë çaj personi që nuk dia di emrin. Unë se boj përgjithësinë, unë se boj përgjithësinë, unë nuk ta boj përgjithësinë as Ramos Haradinaj, çka ka ndodhur me agjencinë e privatizimit. Cilat prona shoqërore janë 53 milion, kush i ka prona shoqërore? Po pse e ke bllokuar buxhetin për Pori trego lider këtu politik sa prona shoqërore i kanë të privatizuar. Absolutisht. Trego antar të kryesisë së partisë tonë. Sa prona i kanë të privatizuar, sa fabrika i kanë të privatizuar. Haj trego, veç trego. Sa fabrika, sa prona, sa gurthy, gjitha. Me emën në mbi emën. Absolutisht është e vërtetë. Parti jo, është e vërtetë. Është e vërtetë, janë njerëz të cilët sot prona 100.000 hektar që i kanë blerë me 5 cent, e kanë lënë popullin e Kosovës pa tokë bujqësore, që e keni blerë ju. Ka dreveseli, mishte ka dreveseli, antarët e kryesisë me dekes, e tjere. Asë një ledekes. Asë një ledekes. Trego cilën ledekes ka blerë pronë shëqërore, bujqësore. Qa keni bo Gjilonit? Kush janë? Kandidat për deputet ju, e kanë privatizu komplet. Lista për kandidat për deputet, të ledekes, është e pastër si loti. Lista e krimit e keni jo, me akta akuza, njerës të dënu për krime, e tjere tjere. Tradiatorëve në Gjila. Kush e ka privatizu? Tregon kush e ka privatizu? Lista absolutisht po. Lista me pastër, asë një akta akuza. Asë një. Kush është? Abelard, ajo që po shumë sot,
Tregoj shtetarëve të Ajo që po shohim sonte është nacional, nuk qenë keni të gatshëm, nuk qenë keni të gatshëm me pol se si doni me bo luftën kundër. Unë po tregoj me fakte. Unë po tregoj shtetarëve kur të kanë realizuar fituese, kur të kanë realizuar gjilani ndërmore më të madhe në Kosovë. Tash nuk e di. Ai ki kandidat, qysh nuk e di. E ke kandidat. Ajo është privatizimi më i suksesshëm që ju është ke suksesshëm, ju keni marrë, i keni privatizuar, i keni montuar. Nëse pe Prishtinë e dekteni dugaxhet Ose më rregullti, Po ju godasin apo më rregull apo dolim zonjë nga lagje dhe nuk po ju lani më të bimi. Sot Prishtina aty ka shashtri. Absolutisht. Bimin Prishtinë që kjo s'ka jo lën me autobusa i grunën qytet. Tregon ty, tregon 300 autobusa do të kanë shashtri. Sot Lipioni u ka të merrua. I shiton me turbi aty. Tu kshir pe balkonë. Tu i incizu njerëzit kush janë. Armen edhe Abelar. Gjithë janë shumë afër, besoj Apo në 1 minutë. Jo, Armen, dhe qëtash veç edhe ti, edhe Abelor, dhe shurën bot, edhe asni nuk tregut asni fije, serioziteti që keni për të armën për luftimin e korrupsionit, sepse deri tashme ju vish për akuzoni një tjetër kush ka vjedh ma shumë, e kush ka vjedh ma pak, kush ka bo korrupsion ma shumë, e kush ka bo korrupsion ma pak, edhe për mduket ju ka met pak, ju ka met marak, ja ka marrë kredita, ju ka lo pak kise, edhe për akuzoni. Kushti? Koalicioni ju. Kushti? Tash që jetë të e lyp votën Po, unë natyrisht se e lypi votën, së në lypi për me e ndresh në të armën, se qa keni për të kalume nuk ka. Një minut, zotë Zema, një minut. Që 10 minuta jenë vishtë për zhurë. Po që shtash ka zojë, nëse ma e paset ka zojë për shkishtë. Unë e kam obligim me shtë debatin në mënyrë racionale edhe barabartuar. Dy elemente që përmendën. Çështja edhe këto që vërtetohet kusurave të kaluar. Ne nuk kemi kusure hiç. Ne kemi kandidaten për kryeministre, e cila përpos përgatitjes profesionale i ka dhe duar të pastërta për mi luftu dukurit negative në vend. Po tjertë mrena... Edhe lista, prej një, deri 110, as kundërvajtje nuk kanë. As kundërvajtje. Garanton kjo as i kanë gjujt institucionet, as nuk e bën burkur, as nuk kanë bën një element negativ, domethënë në Republikën e Kosovës, qofsh edhe 1 cent të taksa për shërbim. As nuk japin garanci që kanë me luftu në të Kjo është garancia më e madhe. Programi politik. Sovjeti një kome për dëkën bashkë. Sovjeti një kome për dëkën bashkë qeveri. Qa po lidhë Sovjeti e Po pëse luftut, sa i shqiptar. As njëherë, zero. As njëherë. Zero jëmë bënë. Kalon të zotë Zogane, mirë, falenderit. Mi mërë 40 sekundat e mimi. Mirë, që edhe 40 sekunda, falë. 40 sekunda. Kjo është elementi i parë. Lista, njerëzit, individ, e pastër e luftojnë krimin e organizuar dhe korrupsionin në vend. Kjo është përgjigja edhe për PDK-n, edhe për AK-n, edhe për vetëvendosin, edhe për gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës. Kjo është garancia më e madhe. Brenda programit politik i kemi afatet, brenda 3 mujoshit parë ne do ta bim ligjin i cili e dekriminalizon sistemin e drejtësisë. Edhe do të krijojmë një sistem të pavarur, domethënë një ekip monitoruese e pavarur, vlerësuese, jo nga qeveria, jo duart, ashtu si që jemi mësuar me paqe krerët e qeverisë, dhe për këtë në harmoni me kushtetutën, në harmoni të plot me kushtetutën e Republikës së Kosovës, por për me u garantu qytetarëve Falenderit, zonë Zogani, Rolandi. Nuk kem komasash. Shiko, me thonë drejtën kushtimi i këtij debatit në lista zgjedhur të deputetëve për mendimin tim. Është menaxhent qeverim, zotëri Zogani. Po jo më se nuk ngushtohet kjo se ka grupe tjera, ka na di mirë që ka grupe tjera jo formale bile ka ma shumë që kanë ndikim në parti politike edhe në të deputet edhe në të gjitha mekanizmat. Kështu që ngushtimi ka edhe pse edhe listat nuk janë krejt siç po thuhet, po gjithsesi, po nuk janë, jo, për shembull e PDK-s, kanë filluar me zëvendësu atë Grabovcin e vjetër me Grabovcin e ri. Është pa vërtet. Njeriu është aktivist i Partisë Demokratike që 15 vite. Ka lështak të vjetër zëvendësuar me trita. Vetëm që kjo është e reja. Nuk i kemi ata që kanë abuzuar me parat që kanë qenë dedikuar për Republikën e Kosovës. Unë kisha dashur me të vërtet me fol ma përmbajtësisht për këtë muhabetin e studimit ligjit. Edhe unë mendoj që Kosova duhet me gjetë një zgjidhje në këtë, si thosh, në raport me mos funksionimin e gjyqësisë. Si e mendoj këtë? Mendoj që nuk mundet gjyqësia thjesht me ndajt sikur nuk është hiç pjesë e sistemit, edhe
është diçka e jashtme, nuk ka kurfar lidhje as direkte, as indirekte me njerëzit që janë përgjithës, edhe njerëzit që janë në pushtet. Qa po du me thonë? Duhet me kriju një farë mekanizmi i cili, kur nuk funksionan për shembull sikur në rastin tuka, gjyqësia do të me intervenu. Nuk bën me 22 seanca kanë dështu me arsyetime banale të ndryshme. Edhe çka ne thirremi në pavarësinë e gjyqësorit, edhe rastet e tilla, siç është kjo, ose rasti i vjedhjes së dhomës së dëshmive, ku i kanë humbë evidenca të krimit të organizuar, mesin pa ndjek, sepse ne thirremi në pavarësi. Unë mendoj që kjo është bërë qëllimisht. Është bërë një farë pavarësie formale, në mënyrë që para publikut me thonë, ne nuk kemi mekanizëm për me vepru, por ekziston një varësi direkte faktike, me mënyrën si vendosen prokuror, me mënyrën si vendosen gjyqtar, me mënyrën edhe si zgjedhen anëtarët e Këshillit Gjyqësor dhe Këshillit Prokurorial. Kështu që vetëvendosje mendon që duhet të vijë me një studim thelbësor për atë se si të i kalohet kjo situata, po njëkohësisht të ruhet pavarësia gjyqësorit. Për shkak se duhet kemi një lloj adresimi të papërgjegjësisë në gjyqësor. Nuk mund të themi që Këshilli Gjyqësor s'po funksionon edhe tash na i çojmë durt edhe nuk kemi çka me bën. Nuk bën kështu. Duhet një lloj mekanizmi i cili megjithatë e ka një farë ndikimi në punën e gjyqësorit. Okej, e para u përmend Prishtina disa herë, edhe unë po du me përmend vesh një fakt, me cilën besoj që pajtoni se para kushti për luftimin e korrupsionit është transparenca. Nuk po themi ne, mos që besojmë as organizatave jo qeveritare vendore, Prishtina u shpall jo ndër me transparente, por komuna më transparente në Evropë nga një mekanizëm ndërkombëtar si që është Transparency International. Pra, ajo që ka mundet të bëjë qeveria është këtë, që në mënyrë të hapur që të regoj qytetarët vetë se si shpenzohet paraja publike. E dyta, si që thash, krijimi i mekanizmave për punësim, se kur po flasim për korrupsionin, nuk mujme përjashtu edhe nepotizmin, apo po ashtu format korruptive të emrimeve që bëhen edhe në për borde, edhe në për agjentësitë e pavare e kështu me radhë. Dhe çështja tjetër pastaj po është mekanizmat e luftës të gjitha dukurive dhe veçanti të zbatimit të drejtësisë, sepse drejtësia nuk është që ka dështuar vetëm në luftën kundër korrupsionit, por ka dështuar shumë shpesh në realizimin e të drejtës së shumë qytetarëve. Dhe përderisa ne si politik i nënshtrohemi një vlerësimi nga qytetarët, një herë në 4 vjetë, besa shumë më shpesh se kaq, ma shpejt se 2 vjetë, gjyqësori nuk i është nënshtruar një vlerësimi për efikasitetin në radhë e parë të punës e tij, por edhe se si kanë ardhur deri aty ku kanë ardhur. Prandaj një vlerësim, një rivlerësim, cilin mund ta quajmë vetting, është i domosdoshëm, por fillova ta shpjegoj edhe më herët se ajo nuk duhet asesi të bëhet nga qeveria. Duhet vetëm ta shpjegoj se si e shohim ne mënyrën se si duhet bëhet ajo. Do ta ndaloj kushtetuta. Nuk mund të bëhet vlerësim qeveria për gjyqtar për kushtetuta ta ndaloj. Dakord jam. Nuk mund të bëhet këto. Gjyqtar po ta. Megjithatë, jo, që është tregoj. Durim Abelar, kobre pak respekt edhe mënyrën. Po tregoj. Abelar, edhe në mbrenjën kushtetutë. Brand po, absolutisht. Ata ndalojnë kushtetuta me telefon me e emru njerin pa konkurs. Ata ndalojnë. Këtë ide kemi diskutuar 2014 edhe me Këshillin Gjyqësor. Po ata ndalojnë kushtetuta me i emru me telefon prokuror. A ndalojnë? Po ka ndodhur. Kosovës duhet një studim me bë. Çka do të bëjmë? Ti nuk jeni platformë. Ti nuk e di ç'është do të më bë. Ti thu duhet me bë një studim. Dhe nuk e di apo flet si analist, apo flet si një përfaqësues i një partie politike që pretendon me marr pushtet. Ti nuk e ke. Kur vetë se bëj shpërtejtash, se bëhet. Jo, ti se ke ide se një studim. Unë jam të folë për zgjidhjet që duhet me bë, ose kuptove heç. Ti ka velar ty vetë për besë nuk e ke të për çka. Mendoj se PDK ka më të thjeshtë luftën kundër korrupsionit. Kuptu për çka. Jo, je shkon shpejt. Unë e kuptoj.
ata shpjegoj. 6 ditë para zgjedhjeve. Apo digjon me tash diku se kuptoj. Seriozitetin debatit. Qytetarëve të Republikës Kosovës, cili o plani që kemi orë. E kallëzova si ta them. E kallëzova. Nëse don, jo. Veç pak lutem. Ç'është lëm. Që, flet 5 minuta vërtet tani ta lajm kolegun. Ata shpjegojnë se nuk e kuptoj. Plani është i rënë për Jo. Unë e thash. Unë thash. Shkon shpema na lë neve pak me rregullu sistemin burokratik. E kena rregullu fort mirë. Me kërkon. Cili kaosi nuk rregullohet me nënatës. Jo, 10 vjet. Pajtohesh që transparenca është parakusht për luftën e korrupsionit. Veç të regojmë, a pajtohesh? A është transparenca parakusht për luftën kundër korrupsionit? A është parakusht? Komore e këmbot transparent gjë veprim. Jo, ndryshe që nuk është qeveria nuk e ka përgjithësi me luftu. Qeveria e ka përgjithësi si nivel lokal, si nivel qendror. Mos me leju me ndosh, atëherë ka konodoshë të drejtësisë. Qeveria nuk e lufton, qeveria e Unë jam të fol, Po e fut kontroll këtë debat orë të gjitha. A mund të më kalu të zoti gjona negative që ndodh vam. Armend, fal lutem se s'ma lat me marr fjalën asnjëherë. Po të luaj. Faleminderit shumë. Faleminderit për një kuptim. Inshallah nuk ndërhyni çështë në sistem drejtësisë, me të vërtetë bëhet edhe më kaos sa që është. Neve se Partia Aleanca Kosovare konsiderojmë që duhet krijohet një ambient tjetër. Në vend është i krijuar, domethënë, një ambient i cili korrupsioni dhe krimi organizuar është në përmosa epidemike. Nuk mund flitet për... A kena alarmu në herë sa keni qenë koalicion që janë këto përmosa epidemike? Natyrisht na kemi bërë përpjekje të vazhdueshme mbrana fuqisë tonë politike që kemi pas dhe kemi ngritë zërin, po edhe në institucionet ku ne kemi përfaqësuar. Shteti nuk e ngrit zërin, merr me veprime për me luftu ato. Kur vjen qeveri, kur vjen pushtet. Pas keni problem me vendimarrjen e organeve kolegjiale. Ju duhet ta dini që vendimet në organet kolegjiale mirë me shumicë votash. A ka qenë udhëhequr nga ju? A mund do ka patën edhe ata në akt akuz? Mos u merrni me emrat përvetshëm, merruni me fenomenet edhe me sistemin që po tentojnë. Njerëzit që shkaktojnë, nuk janë fenomene natyrore këto që i ka shkaktuar natyra, janë fenomene që i ka shkaktuar njerëzit e papërgjithshëm. Po ju s'po afroni zgjidhje, dëgjova që tut 10 minutë ke folvesh për transparencën, në fakt nuk e zbërtheve çka është transparenca. Është gjëra ndër, po ka disa komponente që janë. Pas ke koqë se ke konsultu fjallorën e gjuhës sot me Shqipe, po le mos u tallë tash me opinionin këtu. Mos bëj gara, po çfarë mekanizmi keni krijuar ju në vendin ku keni qeverisë për transparencën? Cili është mekanizmi që ju e keni krijuar në komunën ku keni qeverisë? Komunën më të madhe, 1/3 e banorëve të Kosovës që jetojnë në Prishtinë. Kush e ka shpall? Tregom cilat kanë qenë iniciativat e juaja. Për çka? Për me rrit transparencën. Sa janë 3 veprime, leme që është shpall atë në kapallat juaja që keni sponsorizuar për ne. Tregom cilat janë tregom cilat janë 3 iniciativa ose mekanizma. Le unë ty për të pyes. Unë i di shumë mirë se jam njëri. Unë jam shkruas e statutit të parë të komunës së Prishtinës, që është udhëheq prej vendorëve. I di kompetencat mirë të kryetarit dhe të nënkryetarët. Ju pas keni atë problem edhe të këshilloj që ta njohësh më mirë qeverisjen lokale. Natyrisht se e njoh. Nëse ki nevojë të ndihmoj edhe me materiale. Po çfarë materiale? Hajde lejam se jem për të thonë këtu se si ta luftojmë, po flasim. Po për fenomene, sikur janë fenomene që shkaktuar me prej natyrës. Unë po tregoj se si do t'i luftojmë dhe ti s'po lën me spjegu këtë, edhe po vjen hak qytetarëve, jo mu. Mirë, s'jam për veten, po e bash në kemi blok marketingut. E kemi edhe një blok marketingut. Okej. Aleanca Kosovare mendon që duhet ndrohet ambienti në vend, duke krijuar mekanizma të cilat e funksionalizojnë sistemin e drejtësisë. Jo duke ndërhyrë në sistemin e drejtësisë. A jeni për mekanizma që promovon Partia Demokratike e Kosovës? Jo, jem për mekanizma ligjor dhe kualitativ. Jem për mekanizma ligjor dhe kualitativ brenda sistemit të drejtësisë.
Selamim. Neve kemi nevojë për të rritë. Ministër punët brendshme e keni ndruar brenda një mandatit. Nuk është relevante ajo. Është relevante. Relevante është që kemi trashëguar gjendjen. Unë kur kum shku në Ministrinë e Brendshme, për informacion tonë, kum lyp vendimet e ministra paraprak dhe se kum gjetë asnjë vendim për mbajtësor të ministrit të ju që kanë qeverisur dikastër kastrusishme. Jemi zbaj gore. Një qeveri serioze që ndrën mbrana vitit 3 ministra punët brendshme, pse një deputet një parti serioze si që është dy me tradi që ndrën qëndrimet për partnerët koalicionit mbrana ditës 10 herë, por mu së është serioze. Dhe unë e di që ju edhe Abelardi në fund, inshallah nuk fitoni njona për juve se di që të qeveris një bashkë. E di që e keni kimin për qeveris bashkë, do me thonë pas gjithë dhe 6 shtetorit, po inshallah shkëtohet, nuk kam një abat Masi na pyte për ato që randon të shi, qa ka bu ministria cilën tjezëve në minister njërin nga shpallet e so, qa keni bu ju pra? Po hajde të rego, ose qa do me bu të shpallet? Kem reguluar. Mos i shpenzoni argumente se jemi duke kalu në një blok të marketingut. Kem shtri pushtetin efektiv në veri. Vardona me marketing. Kush? Më rekesh driti? Kush? Po kthejmë në pjesën e fundit të emisionit, me nga 2 minuta për secilin përfaqësues të partive politike apo koalicioneve parazgjedhore, kësaj radhe kthejmë te Lida Demokratike e Kosovës, për të kaluar ciksak mandat deri te përfaqësuesi i nismës së KRZPD-s. Urdhëroni zoti Zemaj. Faleminderit shumë. E para me shkurjen e koalicionit PAN në opozit, do të krijohet mundësia që edhe qytetarët e vendit të reflektojnë edhe të ndihmojnë në zbatëshmërinë e ligjeve. Ligje për sinjalizuesit, ligje për parandalimin e konfliktit të interesit, ligje për denoncimin e aferave korruptive dhe në mënyrë permanente do t'i luftojmë këto dukuri të cilat me të vërtet janë bërë pengesë e zhvillimit të Kosovës dhe integrimit të saj në strukturat europiane dhe euroatlantike. Sa i përket sistemit drejtësisë në total, do ta reformojmë, domethënë sistemin e buxheve, një diçka e cila fatkeqësisht ka defekte, që nga emrimi i drejtorit e buxheve dhe te nivelet e tjera të ndërlidhura me nepotizmin. Do ta rregullojmë mënyrën e konfiskimit të pasurisë, jo vetëm të menaxhimit, por të konfiskimit të pasurisë effektuar në mënyrë të paleshme. Do të denoncojmë dhe të denojmë aferën e deportimit të shtetasëve turq, domethënë nuk do të lejojmë që kjo të mbetet në pafundësi dhe të kalojë në heshtje. Do të denoncojmë dhe do të kërkojmë dënim të të gjitha skandaleve, sidomos në bujqësi, në aferat e tenderëve, homologimi i monopoli i homologimit, e shumë tjera dukuri negative. Po gjithsesi, jo vetëm ngritja e transparencës si element primar, por edhe rritja e efikasitetit dhe krijimi i sigurisë për policë, gjyqtarë dhe prokurorë. Për herë të parë, me qeverisjen e re të zonës Vjosa Osmani, prokurorët dhe gjyqtarët, policët, Agjencia e Inteligjencës dhe gjitha agjencione tjera të sigurisë do ta ndinë dorën e pavarësisë. Do të punojnë në mënyrë të pavarur, do të kërkojmë llogari, do të kërkojmë performancë dhe kjo do ta ndihmojë Kosovën në zhvillimin e saj. Gjitha kjo do të bëhet me reformim të legjislacionit, vetëm atina i cili është domethënë efikas dhe sigurisht rritja e buxhetit dhe pavarësia buxhetore në të gjitha këto fusha që i përmenda, pa ju hyn hak edhe elemente të tjera që janë për qeverisje të mirë, reforma në administratën publike, si kërkesë jo vetëm e jona, por edhe bashkisë evropiane. Faleminderit në radhë, por është kënaqësi kur e një përfaqësues në opozitës duke folur për ligjin për sinjalizues, një vepër pikërisht pra iniciuar nga unë si ministri i drejtësisë dhe i miratuar në Kuvendin e Kosovës. Pra padyshim që qeverisja e ardhshme e drejtuar nga zoti Veseli, nga kryeministri i ardhshëm i vendit, nga zoti Veseli, tash do të fillojë krijimin e mekanizmave të cilat do të rrisin efikasitetin në luftë kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, me tekst të veçantë në konfiskimin e pasurisë e fituar me aktivitet kriminal. Sot kemi një ligj jashtëzakonisht të rëndësishëm që është në fuqi dhe është duke jap efektet e veta dhe mendoj që krijimi këtyre mekanizmave do të fuqizojë edhe me tutje në zbatimin e ligjit. Ajo që ka ushqyer më së shumti korrupsionin për 10 vite, siç e thash, ka qenë çështja e legalizimeve dhe ndërtimeve pa leje, gjë që kanë trajtuar edhe në kodin penal, për herë të parë kanë bërë në këtë mandat ndërtimin pa leje vepër penale, ku njeriu nuk mjafton xhobitet dhe ndërpritet, mirë po edhe të përfundoj prapa grilave, që mendoj që është jashtëzakonisht e rëndësishme sepse i ndihmon mos shpërlarjes paras në Republikën e Kosovës, dhe kjo është një hap konkret që kemi ndërmarrë gjatë kësaj periudhe.
Çështje tjetër që është mjaft e rëndësishme gjatë këtij mandati, po ashtu do të jetë çështja e verifikimit të prokurorëve dhe gjyqtarëve, që Republika e Kosovës do të vazhdojë trendin e rritjes së numrit të prokurorëve, specializuar pra sidomos në çështjen e fushën e konfiskimit, në fushën e shpërlarjes së barave dhe krijimin e këtij mekanizmi që përmana që është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Krijimi i fundit konfiskimit është në proces e sipër, sepse parashihet edhe me ligjin për konfiskimin e pasurisë së fituar me aktivitet kriminal, që tashmë është në fuqi dhe do të ndodhë gjatë periudhës së ardhshme. Pastaj, pas kësaj periudhe, mendoj që vazhdimi i reformës në kodin e procedurës penale që na ka marrë në gjysmë gjatë këtij mandati është shumë i rëndësishëm sepse ndërlidhet direkt me suspendimin e personave të cilat kanë të ngritur akt akuzë, me zgjatin e dënimeve, me zgjatin të hetimeve, të afatit hetimeve, sepse kemi pa raste konkrete, sepse ka raste mjaft ndihshme në Republikën e Kosovës që lidhen me shpërlarjet parash dhe s'mjaftojnë 2 vite hetime për këto dhe reforma e thellë ashtu siç ka ndodhur kodin penal, kodin e procedurës penale do të vazhdojë. Faleminderit shumë zot Zogani. Unë mendoj që edhe përgjithsisht besoj që opinioni publik e di që parakushti themelor për me luftu korrupsionin dhe krimin e organizuar dhe përzierjen e krimit me politikën është i kesh duart e pastra. Më thonë, kjo është një kusht shumë i rëndësishëm, i cili pastaj të jep mundësin që vullnetin që e ki për ta luftu korrupsionin, ta ushtrosh edhe ta kthesh në institucione dhe në ligje. Një gjatë tjetër që dua ta theksoj është se kjo përzierja e korrupsionit dhe krimit me politikën ka një farë modeli gati mafioz. Edhe baza e funksionimit të mafjas është pasuria. Do me thonë, nëse ti nuk i mekanizma që pasurin me penalizu, pasurin e pa justifikueshme me penalizu, do t'jetë shumë e vështirë që të dobësohet mafja. Me fjalë tjera, vetëvendosja edhe ka provu, ka has në rezistencë, me kriju një ligj i cili kishme e verifiku dhe me konfisku pasurin e pa justifikueshme. Jo vetëm atë që është tashti, sepse momentalisht është e zgjidhur ashtu që pasuria me bazë penale konfiskohet ose hetohet, kurse pasuria pa justifikueshme thjesht është aty edhe nuk ka mekanizëm, nuk ka mundësi me e zgjidhat situatë. Pra ne besojmë që duhet me ndërtu një legjislacion i tillë, i cili përgjithsisht njihet me emrin antimafia, edhe ka modele të ndryshme. Unë mendoj, për atë sa kam pa, për atë sa kam arrit me kuptu, ndoshta ajo procesi në për të cilin ka kalu Italia do t'ishte më i përafërti me Kosovën, plus që mendoj që edhe përkrahja teknike në këtë fush do të mund të vinte po ashtu edhe nga vendet evropiane tjera, jo vetëm nga Italia. Pra, nuk mund ta luftojmë korrupsionin, po se trajtojmë pasurinë e pa justifikueshme. Faleminderit. E thash edhe më herët se fillimisht duhet të forcohen procedurat dhe mekanizmat për parandalimin e aferave apo rasteve korruptive. E para duhet ndrohet edhe ligji për prokurimin, i cili po ashtu lën hapësira që të ketë manipulime me të nderet e që e dim se procesi i prokurimit është njëri nga më që mundson apo lejon korrupsionin, sidomos në institucionet publike, e ku natyrisht aty përfshihen pastaj edhe kompani të ndryshme. Pra duhet ndrohet ligji i prokurimit dhe procedurat duhet bëhen më transparente dhe të bazuara në një sistem i cili quhet Open Contracting Data Standard apo standardet e hapura të kontraktimit. Po ashtu mënyra e vjedhjes e marrjes së tatimit mbi vlerën e shtuar duhet ndryshohet, të aplikohet pra ligji i ri për TVSH dhe ai të bëhet në shitje, pas shitjes e jo siç bëhet tani në për dogana. Tek mekanizmat për luftimin e korrupsionit pastaj duhet përveç që të rritet buxheti për sistemin e drejtësisë, të rritet edhe numri i gjykatësve, edhe numri i prokurorëve, por edhe i numri i bashkëpunëtorëve profesional në këto dy zyra, pra në këto dy, edhe në gjyqësor, edhe në prokurori, por po ashtu të rishikohet, apo si që thamë të bëhet rivlerësimi i sistemit në gjykata, e sidomos të mënyrës edhe të ndarjes së lëndëve, të shikohet pse ka raste kur një lëndë caktuar zhagitet me vite të tëra, apo pse
ta zëm një gjykatë se mund t'i anulohen, gjithësisht mund t'i kthehen në rigjykim nga një nivel më i lartë i gjykatës shumë lehtë. Pra kjo ka të bëjë me rivlerësimin e sistemit të drejtësisë në përgjithësi dhe gjetjes ku po qalon ky sistem në mënyrë që të korrigjohet. Po, ne do të investojmë në momentet e para, Aleanca Kosovare do të jetë sponsorizuese e ligjit antimafia. Ligji antimafia është një bazament i mirë, i cili do të jepte mundësi edhe institucioneve që do të krijohen në të ardhmen për të luftuar fenomene siç është korrupsioni dhe krimi i organizuar, e që njëri shfaqet, siç e thash, siç e potencova në fjalën time të parë, në institucionet publike dhe tjetri shfaqet nëpërmjet kontrabandës me njerëz, me mallra, krime të ndryshme ekonomike dhe kibernetike, kundërshtim financiare. Insistojmë shumë që të investohet në kapacitetet kadrovike. Gjyqtarët, prokurorët, bashkëpunëtorët dhe tërë personeli që punon në sistemin e drejtësisë duhet të ketë edukime të vazhdueshme, sidomos në fushën e shpërlarjes së parave dhe aspektet financiare, kur dihet që vendi është shumë i prekur prej krimeve financiare. Neve i konsiderojmë këto si krime shumë inteligjente, duke përfshirë domethënën kombinimin e institucioneve qendrore me institucionet lokale, po ashtu edhe me mafjen e cila është pjesë edhe e strukturave qeveritare dhe politike. Në një shtet të së drejtës do ta bëjmë këtë ambient i cili ekziston tani dekurajues për krimin e organizuar dhe njerëz do të thotë me prirje korruptive. Aleanca Kosovare është fat i mirë që nuk është pjesë e këtyre aferave dhe jemi komod në luftimin e këtyre dukurive të shëmtuara, të cilat po e mojnë, do të thotë, me kazum në fund zhvillimin e vendit tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit gjithëve për kohën, për debatin dhe argumentet që keni shtuar në këtë emision. Shikues të nderuar, më njëherë pas këtij emisioni, ju do të ndesni kronikën zgjedhore, ku ekipet tona do të pasqyrojnë aktivitetet e partive politike dhe koalicioneve para zgjedhore në të gjithë territorin e Kosovës. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.